Po. E fremdi Veroli, ja blente e dhin letë dës në Qipro, njëmi fishek me 22 dolar. Pra njëmi fishek, kuti, një, një, kasetë, një kuti, kuti, një kuti, pa. blje 22 dolar. E dhin letë dëja, ja blente Alba Demilit në Shqipëri. Po. Nuk e disa ja blente këtë diferencen, por Alba Demilit ja blente Mekos me 2 cent fishekun, nuk e di sajë mund të i bje. Pra, fetimet ishin kolosale... Jo, i bje me 2 cent arkë, jo fishekun. Fisheku thoshte aty. Po po të jetë me 2 cent fisheku, nuk mund të shkojë 20 me 1000 fisheku. Nuk mund të shkojë 22 pastaj që bëhet. Jo, është është pak e. është diferenca gati është arka arka, është arka arka do të thonë. Po jo 2 cent, 2 dollar. Ti dhe me ekspertë të kontrollon ti bëllogari. Është arka se nuk ka zgjidhje. Po pra, është detaj që ndoshta nuk ke. Tek ata pashun që ata e blinin shumë lirë dhe fitimi ishte shumë. Okej, pra fitimi ishte i madh, e kuptova. Ishte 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 te paraja dhe ë fakti që Diveroli shpjegon të gjithë skemën ku ishte përfshirë sepse në fakt a i nuk ishte lidhe fare me Ministrinë e Mbrojtës. A i bashkëpunonte me kompaninë shqiptare, me kompaninë dërmjetës e tjere tjere. Po a i kishte djeni, kush ishte për përshemë Julli Pinari, dritori Mejkos, sepse në përgjimet që ka i ka, që janë të administruar, thot, i thot varësit ti, shko dhe kënaqe, se mbase i ndryshot, ndryshot, ndryshot mendja dhe na jep më lirë. Pra, a i ishte në djeni të gjithë se them, zingjiri të kompanive që të përfundon të të kaj. Dhe a i ndërko, kur përfundon të në Metiranën, a i përfundon të edhe në Qeki. Në Qeki blinë të Helmeta, i qonë të në... Në Afganistan. I qonë në Afganistan dhe në këtu, në Irak. Pra a i përfundon të me shumë kompani, përfundon në Ungari, në një kësisht. Edhe në Italika marë të bereta, pistoleta me policinë... A i ishte një, se them, ishtë trafikant realisht armës, po ishtë legal në kuptimin që në ishtë blerja, kishtë për të blerë. Pra, kompania ti kishtë qëto vit, kishtë nga 200 milion dolarë fitime vjetore. Dhe ishtë kuantifikimi që aji nga 99, kër ishtë kryuar kompania nga babaj ti, Michael Diveroli, ishtë arritur me kontrata me Pentagonin, deri në 5 miliard dolarë fitime. Pra ishte një person që kështë autoritet në, në fitimin e, e kontratave në Pentagon, në punët që shpërëndante e tjere tjere. Sigurisht, në Shqipëria i ka parë një fitim sistem, shumë të madhë. Shumë të madhë dhe më kuturia e, e skemës, ndohon, aty ka qaluar gjëra sepse ndodhe i gërdeci. Nëse nuk kështë ndodhe i gërdeci, nëse nuk kështë ndodhe i gërdeci, nuk kështë zbuluar kur si nëse nuk